Është. E pavarësisht se duket Alessio kështu i qetë e tjera, është duke loz me qetësi që ka. Alessio është i mirë, nuk është i qetë. Me mirësi që ka, ai po loz prap. Po është i mirë. Po është faktor Po është i mirë Alessio, me mua është në rregull gjithë ditën. S'ka asnjë mosmarrëveshje. Ore, kujt ta merrte mendja që Alessio do votonte për ty? Kur neve e kishim... Ma merrte mendja plotësisht. Jo, mu jo. Mu jo. 1 milion% i bindur. Jo, s'kisha asnjë diskutim që Alessio do votonte për mua. Atëherë, po... Sikurse po, s'kisha asnjë diskutim që do po votonte për Mali që votoi kundra? Mali votoi për Stenaldon, nuk votoi për Artanin. Jo, për Alession, që ne kishim lënë të gjithë që Alessio, ja, këtu të më njëherë. Ne kishim lënë të gjithë një zëri, që faktikisht ju dy, unë e kisha të sigur që ishit me dyshim, si ti, si ai Mali. Për çfarë? Që nuk do votonin. Jo, Mali ishte në dyshim sepse njeriu i tij më i afërt tu brenda, që ka gja një marrëdhënie për te shtëpisë, sikurse unë me të, ishte gati më bo lider. Edhe unë po t'isha në vend të Malit, do e kisha po, patjetër. Okay, do e kisha kap Alession, do e kisha thonë, plako, ti në lojë je i sigurt, unë të vërtet kam thënë për votën, ama nuk e dije që Mali do konkuronte për të bo lider. Për të Atëherë, që të gjithë ne ishim përgatit 8 vetë. Më duhet më për përgatitin. Po ja, një minutë tash. Ja. Intereson fare më. Unë po ta jap shpjegimin. A ka pakt? A ka marrëveshje? Po ta jap shpjegimin. Jo, po ti. Marrëveshja prishet kur në garë hyn njeriu më i afërt i joti. Pik. Dhe prap se prap, le që ta, malet njërë nuk i takon. Kush ishte në vendin e parë të Mali? Si kush në vendin e parë? Aty, si, si. Jo, Mali për jo, një minutë tjetër. Nuk flas për Mali, flas për vete. Një minutë. Pyet Stenaldo. Të flas unë Stenaldo? Po, pyet Stenaldo. Kur vum në rresht neve, Miri, si rrallë herë shkoi kjo ku rrinte Mali. Po dhe? Prit. Pastaj erdhe ti. Dhe ku është kjo? Ku erdhëm? Ke pjesa e liderit. Rreshtimi ishte Me demek për të votuar. Po pra. A unë se di, unë kam rreshtuar Kastile aty. Aty kam qellu. Ti ishe ke vendi jot, valla. Aty kam qellu. Për, jo, nuk e qellu aty. Ti ishe gjithmonë aty ku rrin. Kam qellu. Gjithmonë pranë teje ka qenë Mali. Po. Dhe ti në atë moment ti nuk e kërkove Malin. Mali u s'ku je. Jo, se kërkova, pse po, pse se kërkove? U vajta ula, jo ta them pa pikën e qëllimit. Kur si kam thënë Malit voto për mua? Ku e di unë që s'kishe qëllim ti, sepse aty u ul Miri, u ule ty. Pastaj në pjesën që rrëshket njeriu, që sulet asnjë njeri, erdhe u ul Mali. Tani. Ku nuk dyshojnë që Mali e ka bërë me prish komplet atë lojë që si s'rodhi. Punë e madhe se dyshoj ti. Si puna po doli fiks valla. Ja, s'ka dalë, se shoh, unë po doli pra sepse ne e kishim vendosur që tu bëte Alessio, jo ti. Unë e kam fjalën me ata njerëz. Ja. Dhe aty ndryshoi komplet rrjedha e lojës që ti ja fut. Ti ja fut me top komplet. Si ja fut me top? Komplet me top. Neve kishim një, ore, neve aleanca jonë në thojza kishim një plan për të bërë, të cilin e po lene sqarimin më. Ta dhash përgjigje. Kur hyn në lojë Mali, njeriu më i ngushtë për mua këtu brenda, pavarësisht si janë raportet me të tjerët, unë do respektoj, do vlerësoj atë njeri. Unë nuk jam Mateo që them se Lin është lojtari më i mirë kur jam i dashuruar me Brikenin. Prit. Atëherë pse Mateo ai pse po, kush ça? Pse Alessio shkoi e bëri një debate me Malin? S'bëri debate. Direkt, po. S'bën debate. Kërkoj sqarim. Bën debate prej zemrës mirë. Ç'a ishte? Bën debate prej zemrës mirë. Diskutime prej zemrës mirë. Jo lidhur me jo. Tani ti ç'a halli ke? Alessio me Malin është sqaru. Alessio është lider me mua me drejta të barabarta, përfshirë dhe diskutimin e avantazhit. Ti ç'a meraku ke? Atëherë si ç'a bëhet? Edhe unë u sqarova me Brikenën. Për ç'a duhet mu për sqarimin të Brikenën? A ke merak? Po jo më por se s'mund të flasim për Fierin kur jena në Londër. Tani këtu bisedën e kemi. Ti ç'a halli ke? Atëherë. Ça, do me nxjerr Malin keq, që e vujti këtë gjën gjithë ditën. Gjithë ditën e vujti këtë gjën. Me Alession u sqaru, Alessio ngeli lider bashkë me mua të dy. Po si e bashkë vëlla? Po bashkë, po komplet po jo, pra. Po komplet bashkë. Se në momentin kur do vendoset një avantazh, Alessio do ta thras Alession aty. Jo, po Alessio do thotë që këtë avantazh e du për Mirin. Çfarë do bësh? Do ta thras aty. Jo, s'është Alessio nga ata. A e the vetëm? Nuk është Alessio nga ata. Po ai e ka Mirin, Mirin e ka. Jo, nuk është nga ata. E ka deklaruar që unë e kam shok dhe mik. Jo, atëherë, Edhe ai ka më shumë shok e mik atë se sa ty. Ndoshta me mua ka pak problem, sepse e di se ka problem. Unë Alession e kam respektuar këtu brenda plotësisht si njeri, s'i kam kërkuar kurrë asgjë që ka lidhje me lojën. Në sot që ne çohemi bashkë aty dhe bëjmë sot jo, unë marr vetëm cigare. Sot që ne çohemi bashkë aty dhe bëjmë këtë gjën e liderit, nëse Alessio mua më thotë unë du me.